Unë e plagurin e Kosovës e kam pos rastin me vendos vetëm në uniformën e policisë që e barti tani. Unë, edhe flamuri kombëtar është në zemrat tona gjithmonë. Ai është i qëndisur në zemrat tona. Flamuri Kosovës është flamuri i shtetit ku unë e kontribuoj, jetoj edhe me shumë krenari e përfaqësoj në gjitha fushat, edhe kudo që të më japet mundësia, pavarësisht. Po na jemi një dhe nuk ka ndaj rëndësi të veçantë. Për shembull, a është ky flamur, ka mujtë me qenë tjetër flamur, po është i Kosovës edhe onë e respektoj edhe gjithë pikë gjakut dhe të më thonë e japin për të. Asa, sa prekse është fakti që investimi ju një math i gjithë shkaje që ne ndihemi krenarë që e bëjmë të shkoj për flamurin. Për flamurin e kombit, atë flamur që në bashkon në Tiranën, në Tetove, në Prishtine, në Çamërie, kudo ku jemi shpërndar, ne shqiptarët e një gjaku e gjuhe. Kështu që ti ke bërë krenar flamurin tëndë, dhe kjo është një mrekulli. Ky angazhimi ju të kombëtar, kjo nevojë që ke ti për kombin, nga ka qenë edukuar në familje, më dhe që ka ndodhur me edukimin tëndë? Unë jam rritën e prej se mboj mend vetëm, si fëmijë, ndoshta më duket më përpara fjallën e porë që në kam su kombin një vim familje, unë e rjedhi për një familje që në e kam gullit në kukë edhe në zemër shumë, kombin edhe që na i detyrohemi, në fakt jetoj për vendin tonë, për shtetin tonë, për kombin tonë. Gjysha ime, e ndjera, që nuk jetën më, në ka eduku shumë dhe në ka thonë, ju keni një misjan, se Zotis, si kur t'kishe dasht, ju kishe që u dikën tjetër me lindë, ju ka lindë këtu edhe ju e keni misjan, këtë vend e keni amanet prej Zotit, që t'uni me bukë krenar, edhe s'duni me turp nuk kur. Me qka dhe që t'mirni, me qka dhe që t'veprani, edhe në ka ngulit gjithë mua në kokë. Edhe në ka thonë që nëse trathorin e vendit vetë nuk e do nësë nona e vetë, nëse trathoni vendin për asë një smime dhe për kur zhjo dhe nëse së mundeni ma heqë, për vendin ju duhet që të mundeni. Edhe jemi rritë gjithë mitëna në këtë frymë, po fatja më shqone i këmë zhjetë sportet luftarake, pas taj policinë, kose tjertë kam shpirt më artistike dhe mirën. Pa tjetër se ne kemi nevoj përveç dashuris për kombin, kush do e mbroj këtë kombë? Dhe kjo është pytja në fakt që ne i bëjmë vetës edhe pa dyshim në kora kur lufta duket afër, njerëzit duken sikur të indiferent dhe këti fakti, por luftrat janë gjithmon afër, përsa ko nuk kemi të përgatitur për to. Ndërsa ndërtojmë pashën e përgatitemi për luftën. Kjo është një gjë që ti e ke marrë si mësim në shkollë. Pa dyshim paqe me serbët që kishin ndanit shkollën, po bëmi gati, e mësojmë një sport, e mësojmë një sport të forcë na duhet të mbrohemi, në rasta ta sulmojnë. Kështu që ti e di që ajo vazhdon edhe tani. Ajo vazhdon gjithmonë edhe na duhet gjithmonë. Sot jetojmë, juve gjenerata jonë, po gjitha gjeneratat edhe pas neve, që të ndërtoj një paqe, po pa tjetër gjatë rrugës paqes, të forcohemi sa ma shumë që të mundemi, jo vetëm me situatën që farë gjindemi tani, po gjithmonë edhe pas 100 vjetës edhe pas 200 vjetës, për arsye se ne si shtetë, si kombë, duhet shkojmë të bu matë fort e matë fort se që jemi, edhe shpresoj që si dikur që kemi qenë shembull për Evropën, për botën, duhemi prapë pas disa viteve shembull për gjithë botën, qysh kemi qenë ma herët, që nga kultura jonë edhe kanë marë shumë qka, e sot mundohën dhe shta menat në leksione, ku prej njeve i kanë marë gjitha leksionet ma heret, ndoshta para shekuish. Tani duan të namësojnë gjëra që e kemë stuar në botës, shqiptarët. Shumë shtetëpish. E shpresoj që na të buemi të fortë, të fuqitëm atë pikë, edhe pambarsisht poshës, edhe liris, na kemi shumë përgjegjësi edhe obligime, i bartim me veti në këtë kohë. Ndoshta duemi me punu shumë ma shumë se kur kemi punu për poqe, për me pas lirin, tash kemi obligim me ndoj 10 ose 20 fesh ma shumë, për me mbajt, me ngrit, edhe me forcu.